në moshat e hershme, ose dhëmbët e qumshit nuk ka shumë rëndësi, po zhvillimi në vllau ka shumë rëndësi. Prej moshës 7 vjeçare gjithmonë ekziston ka teknika të veçanta të cilat duhet të aplikohen që me e orientu zhvillimin e në vllau në drejtimin e duhur. Ndërsa këto terapitë ortodontike mund të fillojnë, domethënë që nga mosha ato cilat janë mobile ju thonë ana, prej moshës 6-7 vjeçare e pastaj ato fikse fillojnë pas daljes dëmëve të përhershëm ose që i quajmë na molar të dytë, po ndoshta edhe më herët. Çdo rast është i veçantë, po gjithsesi, domethënë janë si rregulla dalja dëmëve të përhershëm, përgjësimi i harku dentar e atëherë është koha ideale kur mund të fillohet me trajtimin ortodontik fix.